Po me thonë, i lumë ti për shpirt tonin. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Ky kish dalë një ditë e pash në emision me një farë liste, mi kish hup s'di sa veta që i kom punësu. Kejt i kam. Thoj ke i ka punësu 110 veta, domethonë mi hupi një 80 që i kom punësu. A unë i kam në Facebook të postum, për shembull, Azizi më shkruan, faleminderit shumë Statovc që ma ke punësu çikën. A po kupton? Tu ka falenderu, në kush e apo? Nuk kom mujt ma shumë se që kaq kom mujt me bo, ishalla jetë gjatë Aziz, e, a din i kam kështu krejt në Facebook i kam. Qysh të qasin ty familjarët, ata thejnë zemrën, ti kishe punu në plot institucione. Po shumë. Domethonë, akuz... jo, s'akuzohesh, po... Po, nuk akuzohem, Domethonë, ja, ja, ja. Qysh e mora vesh unë rekordmen je, domethonë, Po, po. kudo që ke shku ti me punu, Qashtu. i ke punësu ata familjarët e Jo munu me ato temën, sa kemi mujt me punësu, nuk kom punësu qaq sa kom dasht, po qaq sa Po, e tha kom edhe ma mujt, herë. kam shumë të njofshëm, domethonë, kom punësu në Ministri të Punëve të Jashtme, i kom punësu në momentin që kom hi, unë, jom i koni rrethekum me njerëz të mit, të mit, që thujnë. Mas nej kom punu edhe një kohë në KEK. Shumë. Edhe aty ke punësu? Aty kom punësu shumë. Po, du me plas, du me plas, veç ka për një. Që mos të pengojmë, okej? 2 vjet, a beson 2 vjet që njeri na e këna? E keni përcjell, a? Po. S'kam pas nevojë, domethonë, janë shumë dobt. Ky kish dalë një ditë e pash në emision me një farë liste, mi kish hup s'di sa veta që i kom punësu. Kejt i kam. Thoj ke i ka punësu 110 veta, domethonë mi hupi një 80 që i kom punësu. A unë i kam në Facebook të postum, për shembull, Azizi më shkruan, faleminderit shumë Statovc që ma ke punësu çikën. A po kupton? Tu ka falenderu, në kush e apo? Nuk kom mujt ma shumë se që kaq kom mujt me bo, ishalla jetë gjatë Aziz, e, a din i kam kështu krejt në Facebook i kam. Po të s'më shef kur gjatë? Nuk më shefi Po, kur jo, gjatë, po se kjo kam është- qef, jo që tu mu kallzu, jo që tu mu kallzu, ja punësova këto, ja punësova, se nuk e baj fort mu kallzu. E di. Po kam qef, qysh ka thonë edhe Ramadan Shabani. Do me thonë, Ramadani, nëse je po, me, po. je, nëse je, do me thonë, me Kush njerëz është të tu- Ramadan Shabani? Është një pleqnor, një njeri shumë, shumë Okej. i njofshëm i një kohët vetë, një njeri nderum, që ka A, thonë, unë e i yti pata- nuk lëshon, atë I yti- huin ti punëso sa dush, sa Sa këtë rast. Ramadani- Momenti që i vjen mundësia, ai qet jashtë. Ramadanin unë e pata shkelur me shkodën time. Ja, s'ke mujti me shkel se 1860 e veç, veç Po, ka ditë. në gusht të 1860 se kam shkel me shkodën time. Ky e pas ka shkel, ky e pas ka myt, domethonë, ka thonë, shumë mirë e ka thonë, që i yti, domethonë, duhet e ytit mal, I ytit mal. Po. i huj, domethonë, që poshtë, se nuk e njeh. Sa ka qenë në kerr, mi ka thonë këtë fjalë. Shpëlcon të e gimo. Po, është Ja, i ka vërtet. qenë një njeri shumë i nderuam, domethonë, nuk është tu e lidh mirë, nuk është tu e lidh shumë mirë. Nëse nalesh, muhabetin. veç nalesh edhe e ndëgjon si muhabet, a din ndjen me A pin ndëgjon më reqen të thonë? Po, po, këtu jam. Me barbarizme të fol. Po, këtu jam. Tema është nepotizmi. Po. Ej, nepotizmi Nepotizmi. është krem. Krem është. Sa është po ta një rast, një djalë, pe i Baranit, e kish studiu skenar filmi. Dukat djalë, asi djali kryq atje, altën djalë. Qa lypa e Po, për baronit skenar filmi aty, ku i lidhet ati, ja, ka në ka të njafshëm aj me him puna. E ka kry fakultetin, u kthy në Baran, s'ka punë. S'ka. Se ky ja ka nxon venin, ky bisha. Ku e kanë zonë tani? Në skenar filmi. Ky e ka shti, e ka punësu një të vetin, që ku e kam? Kom, po, Që e kam njerin me fakultet që s'është pranu. Po, E ka fut këtë vetin. E kom qitë njerin tem aty në teatr kombëtar, kom punësu shumë ne. Po, a? Po është jurist ai djali që e kom punësu aty. Okej. Qa ka të kryme ai, për shembull? Medresën e ka pas një herë të kryme, tani po get edhe një jurisprudencë diçka. Po nuk e di, djali mirë është, i familjes mirë, i kem edhe si të zak. A pe kupton? E ai po të zaku kupton i të se veç atë ti- djalë e ka pas, e kom pas qef me aratu, kur nuk ma harrën. Lumt. Po me thonë, i lumë ti për shpirt tonin. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit.